Mirëmëngjes Shqipëri. Do të ndalemi sot tek një tematik për sa i përket tradhtis. Do e falnin atë dhe nëse po për çfarë thanash? Shkojmë marrim përgjigjet. Do e falje tradhtin? Nuk besoj që jo. Apo po. Si thoni ju? Si mendon ti? Por nuk ka shanse të falë tradhtia. Është gjë më e trishtueshme për si për femrën si për mashkullin në të dyja krahët. Domethënë është e pafalshme, mendoj unë. Ti vetë ke tradhtuar ndonjëherë? As më ka shkuar në mëndje. Ashtu? Vërtet. As më shko në mëndje. As më ka shkuar, as më shko. Në rrethin të në shoqëror, një ndeshur me tradhti, mi keshat të tua ndoshta? Po dhe ka, po që ndoshta bënë si kur si kupton. Se s'ke qfar të bësh. I kanë falur, tradhtin e kanë falur? Ka dhe, po, pa tjetë që ka plot që falin përshka këtë familjes, të fëmijëve. Por që unë mendoj që është e pafalshme, sepse në qofë se ndodhë njerë dhe ndodhë i gjithmonë. Kështu që... Do e falje të rathin? Nuk e di, besoj që varet nga rrethanat. Ndoshta po, ndoshta jo. Varet se... Po fjala të rathin në fakt është shumë e rëndë, kështu që vështirë të falet. Por çfarë kushtesh mendon se do e falje? Po, rrethanat në të cilat ka ndodhur tradhtia, mund të ketë qenë një pabesi, mund të ketë qenë një tërheqje momentale, mund të ketë qenë një kurth, mund të ketë qenë gjëra, situata të tilla edhe mund të çojnë në falje kur ti e kupton vërtet gabimin. Në këtë rast do e falje. Ose kur ti e kupton vërtet pendesën. Edhe Perëndia e fali njeriu për shkak të pendesës, kështu që pse mos të falim edhe ne. Tradhtin varet çfarë lloj tradhtie mund të jetë. Bashkëshortore? Jo. Jo, derisa nuk tradhtoj besnikëria është në plan par. Derisa nuk tradhtoj vetë, nuk dele ju e asë pjesën tjetër. Radikale në mendimin tënë? Radikale nuk mund të them, por si kur thuje diçka vetë, që ose dikur thoshin mos lëndose do jetosh me një bishë të plagosur, e një ta gjë është. Prap nuk është ma i afekti, nuk është dashuria më si përpara. Kështu që më mirë të ndajnë gjërat se sa tjetosh me hatërëmbejtjës. Por në komunitetin të në të mikesha dhe tua janë ndeshur ndo njërë me tradhti? Me thëmë të drejten jo. Ato shoqi që kam unë se ne tash jemi një mosh që pëhym gradualisht mosh në tretë jo. Jemi brez tjetër dhe besnikëria ka qënë plan parë. O duesh o nuk duesh. Se ta shi është ndryshe. Nuk e kam provuar, nuk e di. Po nuk do t'a falja. Është e pafalshme me ndonë? Ta shi e pafalshme nuk mund t'jetë, sepse nuk mund prishet familia për diçka të vogël. Sepse unë e quaj një moment që mund të ndodhi diçka. Por është e vështirë. Pak. Në qëfar kushtesh, në qëfar e thanash, do duhet t'a falje? Në qare thana, shtu ta falë sepse para shkaturat familje, e dyta fëmija, e treta, du me thënë, nuk e duron dot që dikush tjetër të zërë vëndin tëndë për një moment, për dy, nuk e di. Për këto, gjëra nuk do ta falja. Në rrethin tëndë, në komunitetin tëndë, kanë ndodhur që kanë tradhtuar? Po, kanë ndodhur, kanë ndodhur. Por... Të vjen keq kur shkatërrohet një familje, të vjen shumë keq. Por nuk duhet ti presësh gjërat me thik, tak tak më një herë. Ja. Do të thoja që edhe mund të bisedohet, mund të falet, mund të krijohet një gjë tjetër, të mundohesh domethënë për më mirë akoma, edhe pse ka ndodhur diçka. Gjërat kalojnë me kohën, koha bën punën e vet. Koha shëron gjithçka mendon. Po, shëron gjithçka. Mi kesh atë tua, si ke këshiluar, që janë ndeshur me tradhti? Jam, i kam këshiluar që të mos të aprishin familjen, unë, por është një qike vështirë, me thënë të vërtetën. Kushdo që tjetë, me thënë, djetë keqë, kjo është të gjitha. Zotri, do e falje tradhtin? Ja, me ta thënë drejten, ja. E të një që jam 72 vjeqë, po të më drejti i gruaja, do t'i tregoj rrugën. Ashtu, a? Pa. Dashit... Kysh me ndimi, mos edhe jam me të vjetrën, nëse nuk jam me të rrenë më onë, ja.
Unë jam i aksioneve, i zboreve, nuk e fale shteran, nuk e di unë. Shteran, kër vjen tjeti të thotë, qop me fjerë, me gjithë e burje merve që i fundit, për... Nuk do të toleronja për ne. Për asë një rethan, asë një kusht, nuk do e falje? Për moralin jo. Se një moral e man njeri unë, në fund fundit, dhe kuptonave. Pasaj, le të heci koha moderne, të avancoje, të bëjë sa të doj, po nuk e di. A do e falje të rathin? Kur, kur në kurës. Vetë ke të rathuar në njerë? Asë njerë. Pse duhet të rathuj? Përse, në që kuptim? Të rathi morale? A... Bashortore morale? Jo, kur në kurës. Asë unë dhe asë juve ju rekomandoj të mos e pranoni. Pse ta falisht? Po e do tjetëri, ne do, po se do lera edhe. Se ndodhin të rastit? Po, ndodhin për shumë arsye. Për lëshime, për qefe, për të dukure, për po. Unë e mendoj që nuk është e drejtë. Dhe nuk duhet falur. Se së është diçka padashje. Është e qëllimshme, është e menduar. Ja. Një jo e prere vendosë. Pa, pa. Po, nuk është gjë më e rëndë që mund të ndodhi. Vetë nuk e trahtuar asnjëherë? Asnjëherë. Nëse do të ndodhte, do të kishte një kusht ose një rrethant që ti do ta lejoje? Ndofta. Do ta tejkaloje? Ndofta, po, nuk dua ta mendoj. Nuk të jap dot një përgjigje. Po këta kushte cilat mund të ishin, për shembull, marrim kështu në përgjithësi, si mendon? Për çfarë kushtesh? Nuk kam një përgjigje, më vjen keq.